Miss Mama do të jetë një kompeticion i cili do të organizohet në qytetin e Elbasanit në kuadër të 8 marsit. Bëhet fjalë për vitin e dytë që mbahet një event i tillë, pas suksesit të arritur më herët. Gjilda Toska, organizatore e eventit, bashkë me të gjithë pjesëmarrësit në këtë edicion, kanë vizituar muzeun etnografik në Elbasan, nga ku kanë përcjell edhe mesazhe të rëndësishme për gruan. Jemi sot në Elbasan me zonjat pjesëmarrëse, kemi zonja nga Kosova, nga shumë qytete të Shqipërisë, dhe për mua është kënaqësi që këto zonja pjesëmarrëse të njohin dhe vlerat e qytetit Elbasanit. Elbasani njihet si qyteti i artit, i kulturës dhe i mbështetjes së figurës së gruas. Dhe unë jam këtu për të mbështetur gruan dhe pikërisht në prag të këtij 8 marsi. Vjen ky projekt në kuadër të 8 marsit, ku ne vëmë në pa gruan shqiptare, ku ne vëmë në pa vlerat dhe bukurinë shumë dimensionale të saj, ku japim prioritet asaj dhe jemi për barazi, jemi për të drejtat e gruas. Zonjat pjesëmarrëse në këtë event theksuan në fjalën e tyre për televizionin SKAMPA se është një eveniment që jep edhe mesazhe që gruaja është një forcë e madhe. Edhe unë dua të përkrah gjithë të mision që Gjilda ka marrë përsipër në këtë qytet kaq të bukur të Elbasanit dhe këtu në këtë moment që jemi ndodhemi disë dy anës të medalje sepse kjo është me rastin e 8 marsit që është njëra anë e medaljes që vajza dhe gratë këtu vinë me pankarta në shenjë proteste, por anë tjetër e medaljes është që është dhe fest. Dhe këtu është tash gjithë ajo pyetja që përse janë që të dyja këto. Dhe dimensioni i tretë është që është ky qytet që ja jep dhe ja dhuron këtë mundësinë për të treguar që ky qytet është qytet me vlera dhe është qytet shumë pagan, me fjalë do thot i vjetër. Ka 300 ditë diell dhe kjo tokë vibron. Duke vibruar toka, sigurisht që kemi gra që kanë energji, gra që e tregojnë në mënyrën e tyre për një barazi gjinore. Dhe barazia gjinore, Elbasani e ka treguar në historitë e tyre të vjetra, është qyteti i diellit, është ëndra utopike e kampanelës. Gratë nuk janë pronë e burit, është, po them është një leksion i tërë, sepse gratë janë pronë e vetes. Së pari janë pronë e krijimit vetë vetes, i ngjajnë vetes, dhe bashkohen me një burë për të vazhduar veten. Nuk mund të jenë pronë e burit, për aq kohë sa ato janë në mirë kuptim dhe në tolerancë. Emancipimi i kohës së sotme na bën të mundur që shumë gra t'i thyejnë në rregullat e kohës dhe të jenë vetvetja. Nuk mund të bëhesh në karrierë, po nuk ishe e lirë. Nuk mund të ecësh edhe të studiosh, po nuk ishe e lirë. Pra, një grua nuk mund të jetë pronë e burit, por dëshiron të bëhet nëna e tij, motra e tij e madhe, mbasi është bërë dashura fillimisht. Pra, një grua është gjithçka. Shumë dimensionali që ajo ka, te ky buri i cili të bëhet baba, të bëhet vlla, është kalimi më i gjatë i një martese harmonike. Dhe a martesa harmonike sjell fëmijë të lumtur, sjell familje të shëndosh, shoqëri të ëmbël dhe komb të fortë. Aktivitetet të kësaj natyre janë pritur gjithnjë ngrohtë nga publiku elbasanas ku në 8 mars pritet të mësohet edhe Miss Mama për këtë vit.